e një lume. Njete? Shka i ka që përgut. Dhe që i rrëma të pa dhe me kalbu që e ma nuk mundu më zatejt për njësa, ka shku përme. Qysh për vëndenë së mundu më zatejt, bo? Ka shka bota? Për të lemu të rrëmet dole qa? Më të rrëmdem të vlohu e për kërbetit, më të mdem e më shku e të përme. A një mërës, o lidhje, na mundu më të ku e shku të lisi, a mami? Jo, na e më në nuk dhejnë dhe lakëlisët, dhe më në gjënë E a me lume, u jim qi leta nga ullë. A hezë dina më taku në t'i kuqyta? Në që dhe në tonë në mund për një me, dhe që me në qëtë, në që qëtë që me. Lume, va t'i këmë në mund të qëmë qëtë, po që tash në të kruha. Ka më kruha më mirë në të një, dhe me vrita në e dhe. Që që, të pas këtë në tjera para me ja? A në me më nësë këtë në që qëtë, ka më përdo më ta qëmë qëtë. Ka në qëtë, e Premtej që shumë shpejt, ti me kohën jam jo. Po së harre. Lume, ditë edhe mirë, bro. Ditë edhe mirë. A, mërë na jem, që ti ka pru senet në gërsh që ta është lume, ja. Po që shkë kry punë më shpejt me rajkonin, e gjojnë e kanë me e që mësit lumes. Dhe kë ka që boba, që me i thonë mërë tash, se ku kesh ka qëheret, isholla nuk qëtë edhe vlau. Ku kër ka konë lumja ka qëheret mërë? Boba e qëf? U qëva bre vipa, ti ku kje ka qëheret? Vëlla bob veç u qëva heret edhe dura dhe ishtu e këthejva. Po dheri ku, kje në këtë notë jo i bi, shfarë punëm ki ti. Po kur farë punë o Bob, veç o shëtita pak. Nuk ka është bashkë pak kur gjam, po hinë mrena e di Boba që ka banë me ty. E që dhe me bo Bob? Hinë mrena e di unë, ma minë. Sa del të lisën këtë doje, ma minë është Boba me të martu e me të ratu. Amor e rajkon, se nuk t'je e një shlirë në përgatën temin. Ta shumë dëllë që ke punë me lumen, dhe me këshyrë me e qunë e mësit, e tani me kryu edhe me ty punë. Boba, i mirë? Boba, mirë jam e mirë. Për të që ka bonë? Sam vëlloj Bob që shtë me punë të shpis, po konë edhe besniko i bacit Hasan. Se, kër ka orë besniko? Po, bo, bishor për i gurbeti edhe na kishu vlohë një liter e na prumni. Po nuk e qila po konë edhe t'i këtë. Po, ne, qëllë me i bitash. Edhe le dëzën atë liter, që ka po? Bob, Motër, po e shkruj kitë letër më kalëzu që unë jam mirë. I sholla dhe ju jeni mirë. U dhe s'kena kalu mirë, s'kena pos të loshe. Kur erdhëm këtu e zatetë në bacin vesel, edhe na diti banesen, punën e krejt. Me menje jam të ju të nkuhen. Do të vi shpejt ajo ditë që kthejna, edhe unë të ju, po më ngëni shumë. A beshëm e bje, që... Mblerimi është shnosh e mirë. Po, bo, vëlla, shqyqer se dhone o shlirua që tash. Ku pas ka mujtë mi bo, të në këto pare, bo. Po ka punu, bo. Po e qikla janë, mere këtë letër, më shefe, se më orë milicia, me na gjithë këtë letër,
ne morën edhe ne bënin telosh. O bob, vëtë e në kosh, ka kanë me lypa ta pet? Nuk e dihet këty në këtë e në të poshtër. As nuk e din kur e kryn, as kur e pët. Ani bob, që me njëherë për më shifë. Hajtë, së në shakë. Lula, bob. E jo, po ka kej brane e në t'i dole e hupe? Valoj, bob, duja dhe ishte pak. Ton ditën e përre ka shpija. Vesh për hot dola, dola e për dele për hupe. Ani me bob, qka ko lidhe? Pun t'i këna kry, edhe me dole ka pak për qef, t'i ben bohat në umi. Po, në shpijit do t'me dit, se ku i e ka pashkona. E jo, vish me dole me hupe. O, mos të bëma rakse s'hupi, je. Yeah. Nga klinë në em. Une për do me dole që tash, me shku dhe Halili me kështu që e ka punta që është, e rritit që sajt e ka shpija. A të vjallon me ty të bëtë Halil? Jo, jo, rrit ka shpija se drita është vetër në mëse le vetë. A në bob, mësë anin se kësajt e jamën? Mësë ma përrafsha në em, qështë e kiza natë ti me dalje me hupë. Mësë anin bob, se së pëtë abaj rafsh, për që të kam e të prit detë vishë. A në em, se e ca në. A në bob, ditët e mirë. Ditët e mirë njëherë. Ka e niso, bub? Po shkoj të Halili. E, që po të ti të bëtë si Halil? Po shkoj për këqyri që e ka punë. Moti nuk jim ku. Bub, si kam duke shpër të mirë. Kisha homë së dilë për pish pish. Mirë, mirë jam me babën. Unë po shkoj e te hinë me në rememutra tua. Ani, ani, bub. Ula mërë të këftë. Qështë je Hasan, a je mira që e ki hollë ta? Mirë, qështë je ti Bajram? Po e mirë me thot që tash bre Hasan. Se që kanë duhe Bajram? Para dhe dite, milicia më kanë morë sëkullin e më kanë mojtë borë bashkë pa korgjë heqë. Kua tash sëkulli? E kanë zirë në imi pëj burgi, po se qështë e kanë zirë, e që ka bon, as vetë nuk e di, veç kur i poshë 2-3 orë të shpija bashkë. Shëqërë që e mësë kanë shumë pëj burgi sëkullin? Shëqërë bashkë. Po ka janis të kështu Hasan, ka po shkon? Unë jëmë njësë me shku të Halili. Që të Halili? Po ato Halili të shku jëmë, pare se po shkojmë bashkë. Se po shkon të Halili? Valoj, bra, Hasan, pe shpije jëmë njësë me shku të Halili me nejtë pak e me kështyrë që shushtë të qeka hollët. Po ti pse po shkon? Mirë më bajra me të kalzu. Po shkoj pak me punë. Që me punë? Halili kofte, qëfar punë e mëre? Halili e ko një qikë. Deshtë në mjali për Djalli. Po, vëllaj, e ka në qikë Halili. Djalli e marrë për grëbeti, e ja ka që blerimin i letër, Halilit, besnin kërë qaj atë letër dheri atje, po Halili nuk ishko në shpe, e më dokët se pak si shumë më vënu Djalli atje. E që pa menen me bot ashtë ti? Qysh e ki menen? Qysh po dënë me bot? Po shkete Halili, për lypë qikin Halilit për Djalli. Shpi ma e mirë se Halili nuk ka. E nuk po ta qe me lën djallin me dojnë ngrybet se po tut në po jetë qëti. Së po di që ka të tha ma shumë, Hasan. Me që shala është hajrë e kryrë ke punë që shumë mas mirë ti. O të lungoja, Bajram. Hajde se po shkujnë. Hajde, Hasan. Thank you.
I sholla ma blumba se abazme një herë në dur, s'ta drejt. E nuk umshe baba e mil. Opa, Teobaz! Pa, e kësajde! Hajde najme, a pet Teo? A jam mirë, Teobaz? A jem mirë, që shije? A, që? A s'ba me kohën, a peta? Po, banë bre, najme, po dje ke e morën një thes mil, ta shë a pet. Opa, Teobaz! A do në t'kallëzu t'y gjësysh që a bëjmë me mille, so marë mila? Jo, bre, na e më ka dole, më si e më haz e më së nervoza. Bacia Baz, nuk jam t'ju bo nervoz as kërgjom. Veq i rrda në plush t'a drejt, se i kam anë 100 pun t'ira. Qore. Po ka dole, o, na e më se ti ki 100 pun, unë i kam 100 vetë t'u i prit në ranë, nuk t'kam veç ty. Po, për këshyrëm, po sët, nuk ka mundësi me t'a blu këta drejt, veç nesër dikur. Po s'pash mundësi me blu sët, në rama me de. Veç ba në vzgjide, se s'ka më vakë me prit. Po që e pas ke ka shpergute, na jem? Bacia Baz, a më në më këmpu ma shpejt a ju? Unë e më kam do t'blun që e kom blu para do dite. Nuk ashtë frek, as nuk ashtë i sudit. A i, Bacia Baz, po që ko lidhe i kushit është? Milo ata, se a nuk e gjon. Veç më këmpu ma shpejt e me ik, se s'ka më vakë me prit. Unë e na jem, a më drithin... Shkoj të moti edhe po të nëraj. Qe, Bacia Baz, merre, që të bëtë bres? Hajde. Naim, që mili? Bacia Baz, falem derit. Ne ja të rrit, se së mle me prit. Naim, hajde ditën e mirë. Ditën e mirë, Bacia Baz. Selon Bajromit. Që? Bash mi në bona që ma përmen e boben. Selon mi bajo ne për ti. Mu zgaba me full nej sen, me ka du sa ku mor mil. Qore, fjoll të fort apet. Ta shpo këqyru ma nol edhe mu habetin me Bajromin, e pse kështu? Bacia Baz, pse e qysh? E dione. Veç bo basonë ti që ku mon që ka shumë mil. I dhe mi, Bacia Baz. Hajde ditën e mirë. Qka është punë në këti idioli kështu mre? Kur që i bjen fije s'ka. Anej me qikat e Hasanit të Kroni. Kma thet, përshkej penziri së korin pi burgi. Kma gjithë këta mil të e morë. Kur që i bjen fije s'ka. Po, ku ka mësafer marë mirë se jungë.
Valohi për halil gjithë shpije ma një kojo. Halil që shije? Njërë jem po. Hajde hi mrena një herë, furra të një glasë. Mara bon kjo të furra. Mara bon. Pa mu i herë të u ljata. A ndëllu nga dalë. Po që e ki punë të asan. Mirë, mirë, halil. Po ju që e ki një punë? Mirë, edhe na. Shëqë që të keshar djali për gërbetit. Edhe neve ne e prunin një letër për blerimin. Shëqër dhe blerimin që ishë mirë. Falemderit. U shlerova kur më tregoj që ishë mirë. Shëqër halel, që i këpa blerimin mirë. Shëqër bashkë bajram. Po ti që e ki punë, së kurin, e lëshun për burgu. Mirë bra halel, mirë. Na imi shku e kanë zerë, se qysh e ka po, që ka po veqa e dinë. Pa s'ka nxerë në imi, ja? E ka nxerë qysh e tek, hiq nuk e ti. A thun, qa pa s'ka gupi në imi? Mo s'ka fol në i sen për blerimin, për flamurin atje. Jo, nuk flet, djali bajrovet. Hasan, atë këshar djali vet, a me në kanë për i gurveti? I shar dhe veseli me ta. Që, kë ka orë dhe veselja, pa i shumë rodh vjen. Veseli e orë, po nuk e di pëse orë. Mu më ka rrugë kësa vetë i djallit të. Po tutë në se mas pashka apet me veseli në ne. Po anë Hasan, ata të rijan, shkojnë, rinë. Nuk po kam qef heqë që pe morin atë rruga ne. A peshini që veseli shkoj edhe met atje. Po, po, që ashtu është, po këta nuk bojnë ashtu i shala. O Hasan, a për i kalëzë Halilit, për shka ke bon jetë, pse e këna mësyrë ka nakti? Hajde, falë një burë. Bajram, për janë njësa ti më abit. Halil, unë e për shpijë o njësa, me orë me nejtë e ti, me të po që e ki halët a jemi një. Tu i ardhë udhës, u zateta me Hasanin. E bonëm që to me të pak më abet. Hasanin e kam sytë e ti me pak punë. Hajde, hajde, kuftë. Këtë ka bo ka bullë për mikë, po dënë me ta lypë qikën për djallë, nëse dhe ti e ki ka bullë Hasanin për mikë. Po, Bajram, ti e din që une nuk i kam rënët. Që të qike kam në shpe, djallin e kam në gërbet. Besa dhe djallin e kam për pora, pa e në zonë unë se djallit nuk më edhe qiken me fej. O Halil, nuk bon me lidh në fakën e qikes me rana tjera, por zhjurnamja hup të ri. E di, po unë e me këmatë mirë nuk isha lypë se Hasanin, po rënet nuk janë njëherë. Nuk lidhët në faka qikës, me rana tjera, orë gjënami a upre njën qikës. Po që ka me thonë, bra Hasan, edhe mëjra? Po qikën e këm mas djali, e nuk muj me e feju qikën para djalit. Nuk patëm me t'gutë, Ale, a qikën me morë me njerë. O Hasan, a më do këta kia të dhe qika? Po bëjram, dy i kam. O Halil, në kohë që nga një mu, edhe pa ma mërë mene që nuk kom jera keq uve. Hasani, me ta bo qikën për hajrë ty për djallë. Edhe ti me ta bo qikën për hajrë Hasanit për djallë. Bajram, që të fulle mirë, po nuk e dijune, a i kohë senet Hasani, me na bo për hajrë qikën njëme. O Halil, unë kënë venë matë mirë se shpia ju të përqik temë nuk më gjoj. O Halil, me so përshahëne edhe joj një borazi me kry këtë farpune. E këka kok i shmet e qohë më bura në kom e kry në qitë punë. Ajde, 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 kërtu. Halil, më ndhjena në kanokin tënë. Apo ja banë Hasanit qikën për hajrë për djallë. Edhe Hasanit është i tapo ty qikën për hajrë për djallë. Hajde, hajde, kërët. Hasan,
Për hajtë kohë. Hajtë pas, pandrit. Inshallah, bohën rahat. Amin. Kanë fatë njëtë. Amin. Për hajtë hajtë dhe ty që ka jenë për djallë, lumja. Inshallah, fatë i mirë për qëllë gjatë gjatë jetës. Amin, amin. Halil, për hajtë që e për juve qikën edhe djallën. Inshallah, bohën rahat. Hajtë pas, pandrit. I rëzgohë kemi qikë. Edhe të bopsh hajtë që ke këtu, bajram. Për hajtë asan. Hajtë pas, pandrit, bajram. Qëllë qikën e për juve djallën. Inshallah, bohën rahat. Amin. Për hajtë kur dhe kemi qikë vura. Hajtë pas. Inshallah, ju mëhatë të mira. Ва, Халила! Слушай, бре, Халила! А подель ту! Халил! Ва, Халил! Милиция мора ярдан? Милиция. Почка дойна та та? Ну, кади я соне. Халил, бре! Слушай, бре, Халила! Хайде, доджи вам, Халила! Shka përdojnë e tashmër. O, ju shqiptarat, jeni ba bashkë me bashkëpunu kundra pushteta, a? Po që e të folora e ko? O, Bajrame, a ti po bashkëpunën me Halila, me Hasana, a? Po qëfar të bashkëpunu në ora e ko? Po kush jam ka thokë të fjallë juve? Po na kojshi jem? E që ka të keqe këto që rrinë njoni me tjetrin? Shuj ti bre, Bajrame. Tanë shqiptarë apo ngojsh kur përfolë rejka milica. Hajde tash, po halakat një shqiptarët. Njemi manu mësafirët. Quti bre Halile! Nësh me ngut. Po ka kur gja? Ti Halile, po rrini këtu, e ju halakat një shpijat. Hajde. Po të apodani tash, që të hajme more. Halile! Qa kam thanë herë funde për ty? Nuk po rrish urti, për ata do vim për dit këtu. Po qa ki marë, s'ki me gjithë, kur zonë? O, rajka. Që qa po gjajsh? Letra dhe para nga plerima. Ja ma marë letrën e djallit, se djallit ma ka qënë letrën. Ti po dojsh letra, a? Po e jam ja është e djallit ma ka qënë. Kjo po është një dëshmi shumë mirë për neve. Kjo po shkoj stanica milicia. O, lenja letrën njëret mërë se i keni ronë në qafë pa jo bo sen. Veç pëse po muni. Ho ti Bajrame. Na milicia po banë dala mirë. Po të alëshim së koni pe burga. E ti po na bisket neve, a? Qojmë ty në burga. Po qëfar burga ora i ko? Masis po dojsh burga, po lash milicia të kry puna veta. Dhe ti, s'po përzjesh hiq. Po, Halila, na milicia po vina për dit deri të gjojmë ata që jenë të lyp. Edhe djallin tanë se ku ashtë. Mos harro, Hasane, edhe ti, Bajrame, as juve milicia nuk do t'ju la rahat. Për dit kina mi odla kët juve. Hajde, hajde. Hajde, shkoni, shkini me gjithë kur, kur gjon? Kre shqiparat po janë qështu, nuk po marrë në besha. He zoti i vraf, ta ja rabi, kore rahat nuk në lanë, as ty Halile, as neve. Po qka me bo, Bajram, jena mësu me ta, qështu gjehtu orë. Ishala na i qenë qafësh, s'na gjuën mo. Po hajde po hinë mrena. Jo, Halil, nuk po hinë mrena. Po shkoj për shpije se mis po shkojnë atë shpija jonë e më në halakata o neve. A na e pizë, Halil, se dhe une po shkoj. Na preshën këtë gëzim këta qafira, me këtë farenimi e zotit këta e vraft. Ize në poqit, pej me edhe pej zotit. Ditën e mirë, bërë. Ditën e mirë. Ditën e mirë, Halil. Ditën e mirë, bërë. Na presim të falzimi, ka qafia,
Po, ka së menojnë kur mirë për nene, jo, në tonë. Ka së menojnë kur vë Allahu. Po, i shala zotin e të ndri. Që në va, në tonë. Që të jenë ta. Po, ka së menojnë mirë për nene. Do t'i njojmi që po konë. O, Bob, kështë të ledzo dhe njëherë letrën që e ka që blerimi. Po, unë e mora me ledzo letrën, vëqë kërë në hi milicija në mrena. Shka milicija? Jënë hi milicija në mrena, më kanë morë letrën me zërë. Nuk deshta mja dha po më shtëten. A ne, shuri se tashë ata ka necë. Ska është në rëndësi letra. Me rëndësi është që blerimi është shnoshe mirë. Po që është bërbob s'ko rëndësi letra, që sa e relezesha më dëke që për shëvlaon. E të shuj tash, më së mërzit, se ata ka lec tash, s'ka në që ka bojnë mu. Shqyre për una milin, pa e bo-boba. Me dollë të shonë me pushk, mune me mpone i konu dhe saj. Po t'i shko me o-boba ma shpejt e me dollë në tash. A dhe boba, mujte. A lu dhe bob. O lohe për na e mirë dhe. Po që a bon që vanilve? O vanilve pak më na e më. Se në kanë bova ki 100 sene set. A dajli këft, që pas ka bova ki është? Po koronisa për këtohit, tu shku ullës o zatita me Hasane. Edhe Hasane shka njës me shku të Halili. E u bonën bashkë e shku në dytë të Halili. Po anë i bob, se në s'ka ka bo, bashkë, mi që ka shku atë me ta. Po, të nejtë të Halili erë në milicia. Edhe në thanë mu dhe Hasanit, tha ti Hasan dhe ti Bajram, o bashkunoni me Halilin, këndra për shtetit. E jeme, Bob, a përshet për të përshet e janë këta qena? Jënë him rena e kanë halakat Halilin, e ja gjetë një letër edhe dhe parë që ja kështu blerimi edhe ja marën. E gjinojt, bëllë keqë pas kam bo, pa përshet e Bob, se dakikin zëtë mja folë ty në qëtë nikav. O, po, në jem, po. Po nuk mund është vetën me liftu me hiqimet, po shuj e lahili se më tra neuve. Ani, ani, Bob, me ne të gjashte. Leje në jem leje, se nuk i lanë shumë u gëzu Halilin dhe Hasanin. Pse, Bob, që pa gëzimi e ti thonë, që e ti full? Ka shku mullës, tu i bu mua bet me Hasanin, i shbu më rak me feju djolin me qikt Halilit. Edhe ku shkru më rena ato, ta nashi Halili e boni qikën për harë, Hasanit për djallë. Ma në bo, bëllë mi pas kam bo, veç për hajë këftë. He, së veç i kaqë. Se, qa halo ma shumë koha? Edhe Hasanit e boni për hajë qikën Halilit, për djallë të vetin, për blerimin. Që e ti thohë, Bob, qëllën qikë? Po qikën e vetë o birë, e që për dati me qikat Hasanit. Po qëllën qika, Bob, e ka bo për hajë, se dy qika i ka bo të Hasan. Lume e pa të amin më zga bursha. Lume, the, a? Lume dhe laj, po kupi diti, sa qike ka Hasanit dhe, që a ki ti me qik të Hasanit? Jo, jo, sem, Bob, po i ka une. Ku po të me i, ka je ka dënë me shku? I ka, Bob. Qka o bo më mora me këtë djallë? Qa ka pun këtë me qik të Hasanit? Ty, ben, ka kush që i bjen fije këtina. Po dhe Sakoli, shumë më vanua nuk o këthybre. Thank you.
Hajde, boba, mujte. Që edhe ka dole? Pa dite me orë se mu më thejshet që ku është bia Alilit. Edhe ka dole për bia. E qova nëve ka qëmë? E kreva qatë punë që e ke lonë gjysti. Qysh? Qfar punë e ku më lonë gjysti s'pe t'i shonë, bob? Po bir, a ditë që e kun të Alili. Je vënu më koqa shumë edhe ke full me atë qiken. Po qfar t'vanu një, bob, po qaj ka thubre? Hajtë se boba adin ma mije. E qa ditë tjo, bob? Qa i ka thu? Boba t'ka feju me qik t'Halilit. Po i qfar t'feju më një bre? Qa ke bo kështu dhe, bob? A ditë që i rrë dhe pe Halilit. Në fjallë t'kum gjuhë se qik aty t'ka pëlqy. Po qa ke bo, bob? Unë e kum bo që ata që doshtë me bo. Kum feju me qik t'Halilit. Qa ke bëgë shdo, bëgë, po qëfar të feju unë, bre? Ta shmartu është, erë në shpitone, e nuk po këm qef me t'lo me dorë nga vetë. Jo, valoj, bëgë, kja farë punë s'ko më bëgë kur. Qysh më zbohet? Po, bëgë, kjo punë zbohet, së nas nuk e pelqeja qiken, as kur gjom, as nuk martuna me tobile. Pe kur që pja këthe fjallin bëgës ti? Se mërbi se shpia lidit në shpia mirë. Apo një në birë? O ju valoja bobën se prane kitë punë kërë. O s'gatë dora, ta që i prishe punë dhe mutërës tonë. Që, e qka ta është lumes? Qa ke bo? E kum feju lumen për gjallë të Halilit. O bobë, qa ke bo mërë kështu, qfar të feju uni? Hajtë se, di boba ma mirë. Qka po thoni lumja o bobë? O i mëdër. Ka ka shku boba të paci Alil, e na pas ka feju dyve. Qa po thua, vlo? Valo e i mëtër boba ka ka shku të paci Alil, edhe mu më ka feju me qik tina, e ty për djoll tina. Me blerimin që jam kom pash grbet me to. Po qa ke bo, bob? Mëtër, që mëtër? A pishe bre, bob, qa bob në la ide? Ka pishti një vre në mështu shë. Po që kanë mërët mija me kështu, unë po mënuna mirë për ta. Pesniku nuk pranën heq, lumës i vjetë fekt, i shalla haj, na nuk kem gëzu babes tërën mja këti fjallin. Baba e ljur. Po jo brabi, po qëfar të ljurëni? E që avë nëve ka qënë? U vanoha pak se ndonë shumë seneset. Që ndullë është? Halili edhe Hasari u mëjësun dy fish. E qysh është? Po Halili ja boni për hajë qikën Hasanit për djallë. Edhe Hasani ja boni Halilit qikën për hajë për djallë. Pse sot jemi pas ka baci Hasan? Hasani ka vesh një djallë. Qa që e konë në gërbet me blenimin. Besniki u fejua? Pse? Ku pja di të jemin djallit Hasanit? A, ju bob s'pja di, po ju që e përmenqit. Ja, Hasana nuk e di jemin djallit Hasanit. Po të jena imi nuk e di se që kini. Pse që akona imi tash? Si i kalzova që u feju qika Hasanit, nërëshej djalli krejt. E o qu e dulti ka, nuk e di se ka shkaj. Pse bob, qa për doj ka me bob lov? Ono nuk e di. As qa për do me bob lov, e as qa për do me boti. Ju bob, unë s'jam të bo kur gjallë, s'kam qabaj. Po, kur që si një të bo? Pjo shame, qka një të bo, e qka si një të bo? Po qum, e përshkuj më rena. Oj, mëtër, qysh më pas ka feju boba me adjollin që se këm pokor? Qa me bota, shoj, mëtër? Qashtu ka menu boba, nuk mundu me japrish. Qysh mërë mës me japrish, Naimi u konë të lypë mësit për me miqu. Po qa e zgat ka i farë Naimi, e nuk i gjoj ke mësit ma erët me t'i qu. Po nuk kam ujtë, oj, mëtër, se njëherë jam morën vëllohën milicia, e deri e kanë zirë prej burgët, e s'kam ujtë me miqu mësit. Valla, mëtër, u bo vënd tash, nuk kona e ma për ti.
Qa po fulmoj, pana imin, është ma mirë mës me kona sëne. Qa kimoj kështo? Apo më gëndi qka i mutër? Po mutër, falj. Hajde shkujna deri të kruni, e të shumë na imin është ta vjen. Oj mutër, nështë ta na imin nuk e den, e s'ko qa vjen të kruni. Veç po du me shku me provu fotin, e nështë ta vjen. Ani mutër, veç pritëm ti të marrë konten, e shola nuk na shumim boba me vlaun, se nuk na lojnë me dalë. Hajde mutër, veç më së vëna. Hajde lume, se e dijon që ty t'kam felu pa e dite. Se ma bënshe, që më mësit sa ma heret, për në ngejsha. Që, pas kam felu, ani për kanë për blerimin. Nuk o ka rënë që vjen të lisat, po përshkaj për këshyri dhe të kruni. Mos përshkuj në morruj, që una im ka dole. A, më lume, kam e të pritë që të derit vish. Se nuk e pranej kur se ti me omartu me dikant tjetër. Se ti i veç e jam ja. A delume se ty gjesht dit bri, dhe qëtash? Se apo s'ke morrë vesh nëjse nga qere ta? Tu, më kanë zhej boba që t'kan feju me blerimin. Se edhe aji shkon të baci halil. E mërë na jem, thëjshat që imë sëtë sa është të heret për t'i e leqër më bo vënë. Sko që ka më bo vënë këtë, se t'i e njemë ja je. E s'le më bo kërë e blerimit. Po t'ash boba në kafeju me blerimin. Nëse përmen e emrin heq, ma mirë. Po api t'u kësaj mu të reston në më nalau pak vetë. E ma konë të në mutër edhe lena pak vetë. Ani mutër e më ljargë una, vish më si vënë një shumë se pjusha na i kosh. Heq më stani. Qka tash? Nalë të mushi që t'kanë ta? Ja, ma mu, se one e mushi. Na e le konten, po fërë qka dyna me botash? Qe, pro, me lonë së është. Tash lume, do të me t'grabit. Me m'grabit? Po bëllume, me t'grabit, se nuk kem zhidhje tjetër. Me bo me ike feju me më për shpis, boba edhe vlo, kur s'kan me ma foj? Ma as shpis kan. Lume, nëse më den mu, unë do me t'grabit. Nëse dëm blerimin,
Shka pro banë nusja atina. Qaj du fol mëre, unë ato kurse ku po? Ani vlon nga. Unë edhe si të bo atër, vide shpia jute, edhe të marrë. S'muj me dollën e për shpis pa flejtë edhe. Lume, më zi ga puna qashtë, unë e son të vite lisat. Edhe këshu i drejt ka shpia jute anej, deri kur dilë shte. Kru vnevuja, deri me njës ka pritë qatë. E pat morë ty s'hejci. Për shuji më s'pajlësën se që e mu të rejute. Mu të rajecëm, se i nam vënu shumë. Po mu të. Ajë pronajmë, ditën e mirë, e më sërë që ashtu që shëllam. U kry lume, shijëm. A, më lume, kismet sëtë ka me të morë, se nuk e leje i kur ti me u bonu se dikuj tjetër. Ani e kujtë e blerimit, haj zëti mëse boftë këtë farpune. Edhe tjera i kanë milici, jetaj edhe një ditë ma shëmë, mas i ka ka puna me lume në qështë. Oj, motër, qa fulle me na imen? Sënë të ka marrë me marrë. Qysh me të marrë? Sënë të ka marrë me marrë, veç kam i bogoti dhe tesha. Oj, motër, a jetë ranua, qa jetë full? Nuk kam asë një zgjidhje tjetër anë. Ma mi me dek, se sa mu bonu se tjetër kojna. A e din mëre, që kur te merë vesh boba, zemra ka me në shukë. Ju bre motër, se nuk e lëshan zemra. On po presë ti me ma bo ma të lekë, e ju ma të shtirë. Oj, mutër, ti e din që onë gjithë të këmimi. Po, puna e bobes, nuk përdi që shme tani mu këso hire. Apo e cëm, e tani të kalëzërë në qysh. Hajde. Këtë e qikët e mija. O bobë, kënëm të kryu në me marruj. Lume, ti nuk banë me dalë për shpije se jenë eronos. E nuk është mirë me të po dhe halili të shku të kryu në. A bre bobë, edhe më fejuve pa do shtone, e tash as për shpije së përdo me mblonë me dalë. E më i bi, njerëzit mëndzë spresin me të qurë 100 fjallë. E ti rrinë shpe, e ardhës një këpë i gërbetit e shkon me rruj të kryu në. Ani, bobë, ani. Që e këshyre, pa vjen kë, kush e di se ka u konë? Pa hajtë e brëna jem? Bobë, lasë. Ja, ja. Po ka kepi sa vaj që dule hupe? Dule pak, bobë, po u ta dhe punë. Pa që farë punë shumë kiti? Edhe kur u bonë atë ti, me full me babën tënë kështu. Qa është e babë puna? Qa pas ke mërë vlo kështu ti? A i mirë? Mirë, ja mirë. Vëlla hecë për më duke është mirë. Ti e bonë më kalëzu mua, a ja mirë a keqë. Po leo i bi, se nuk o ka mirë na imi sëtë. I me së ngotë ma shumë. Për juve dëve unë kërë s'kesh mirë. 5 dakika më venajt me juve, 100 fjollë mi bani. Po hejtë aune. Ku je ka të me shku të, dhe sa erdhe? Ikon! Që ka më re kështë naimi, kur që shtu se këm po? Vëllaj s'dija i bi, aso nuk jem ka di pe që ka lëzohë për qik të hasarë në që fejo me blerimin, a i që shtu bo. Ku me di që ka? As vet nuk fe di.
rjok nëse në ashtë ambjen me prit shumë të lisat. Dhe lumë, jose qasoj më të slumës e të nukaj besej po përshkaj për brez të lisot atë këshyrja po del Po dhe kësa Shola deli më mjështar Valë këm pritët e më pusht Po su dhe këta shajt të afru në e tru Ma nga që shtë zguzej me shku Oha deli më mo Motër Naimi ka këtu orët. Mi motër, isho la të prinë e mora se kemi mungu motërës shumë. E zdin që a banë motër ata shpëti. Mi motër, më stanin se unë e vija pet. Mi motër, isho la të folin këto anë baba dhe vlau. Mi motër, as pëti me full ma mira? Val, as pëti din motëra që me full këtë situa. Motër, e të anë. Ajde, motër. Merit isha. Qyqy, ku se më duke dole? Qërë e mërë lumë atë i orë. Vallohë e dira që jam den. E se lem po. Hadë lume se e mojt e fjollet. Lume? Hadë, shëqër që e irë dhe. Për më ka dole se këna një nëjë kosh. Ja, lume qëtash, letë një në kosh dënë. Se ma u krykje punë, pej sontit të e jemja i. Që po këshyra nej. E? Hajde i të më zbanohëm. Hajde se ka me të ra me orda petë, se ta folin, stanin. Hajde lume. Ja 500 metra e më rrënë. Po e lëllë atë qka? Po e më pak për. Ande, ama qëta ta moj. Sa moj për sërani për lidhje. E shola për shkim të shpija. Nuk në aninë. Mështë të morë rëmesh dhe i nejse bili. Ta i nejse me më në gjesë. Ju ka lëzaj që ti e bu e jemja. E shola në jemë se morë rëmesh të mëte. Mështë të aninë. Ajko. Hajde lume.
Shpallume. A që ke këka kanë shpia jo ta? Që ke ullume. Veç fal pak ma ka dalë, se s'pa du më në një kërkosh. Se sonë të se nejse në em, a petë kanë me morë vesh. Na ushtë lume. Pa dhe hime.